السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Shpesh njerëzit pyesin për jetën pas vdekjes, se si do të jetë xheneti, si do të jetë xhehenemi. Ky diskutim bëhet edhe jo vetëm në botën fetare, pra tek muslimanët, të krishterët, hebrejt, edhe të gjitha fetë, por edhe në botën jo fetare, të cilët kritikojnë ose ngrejnë pyetje për cilat ata mendojnë se nuk ka përgjigje, që nuk ka jetë pas vdekje, pra sipas tyre. Dhe kërkojnë me këmbëngulje që si shpjegon feja juaj, libri juaj këtë temë, sepse është një prej temave më të rëndësishme. Jeta e besimtarit, e gjithë jeta e besimtarit është për botën tjetër. Edhe për këtë arsye, ne si besimtar duhet të dimë se cili është realiteti i jetës tjetër. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë që ad-dunya sijnun lil mu'mini wa jannatun lil kafiri, që kjo botë është burg për besimtarin dhe parajs për jo besimtarin. Pra Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe Kurani i Madhërisëm në rast parë, siç do ta dëgjojmë, na ka bërë me dije që kjo jetë materiale, jeta e kësaj bote, nuk ka lidhje me jetën e besimtarit, përveç se në kuptimin sipërfaqësor dhe në kuptimin e asaj që këtu ai do të bëjë vepra që ta ketë jetën sa më të mirë, sa më të shëndosh pas vdekjes. Ka ajete në Kur'an që thonë që jeta e vërtetë është jeta që do të vijë, dhe jo kjo. Madje thotë se kjo botë është vetëm mashtrim, iluzion. Dhe siç e shikojmë ne ditë për ditë pavërtetësinë në thonjza të saj, për këtë temë unë mendova të udhës që të mos flas nga ana ime, sepse për këtë ka folur vetë themeluesi i xhamatit, Mesiu premtuar alayhi salatu selam, Imam Mehdiu alayhi salatu selam, pra në një libër të tij Filozofia e mësimeve të Islamit. Është një temë e jashtëzakonshme dhe jam i bindur që çdo kush që do të shkruaj për këtë temë, siç thotë edhe kalifi i dytë, është i obliguar që të përfitojë nga ajo që ka thënë Mesiu premtuar alayhi salatu selam për çështjen në fjalë. Ky libër, Filozofia e mësimeve të Islamit, është një libër i jashtëzakonshëm dhe duhet lexuar disa herë për ta kuptuar sa më mirë. Do t'i lutesha që t'i mbyllim telefonat. Dhe pra po thosha për librin Filozofia e mësimeve të Islamit, edhe sot përgjigjen e kësaj
pyetjeje se si është jeta pas vdekjes do t'ju sjell pikërisht nga ky libër. Natyrisht në një hutbe nuk mund ta sjell të gjithën, do të mundohem që edhe javën e ardhshme ose në një xhumë tjetër ta përfshi ose ta marr pjesën tjetër. Kështu që tani e tutje do ta lexoj fjalët e Mesihut e premtuar alayhis salatu wassalam. Ishte pyetja e dytë e këtij libri, çfarë ndodh me njeriu pas vdekjes? Ai thot, gjendja e njeriu pas vdekjes nuk është diçka e re, por pikërisht gjendjet e jetës së kësaj bote atij i qartësohen edhe më shumë. Besimet dhe veprat, qofshin të mira apo të këqija. Në këtë botë, njeriu i ka disi të fshehta dhe ilaçi apo helmi i tyre krijon një ndikim të fshehtë e të vazhdueshëm në qenien e tij. Por në botën vijuese nuk do të ndodhë kështu. Të gjitha këto gjendje do t'i tregojnë hapur pamjen e tyre. Mund të kuptoni me atë çfarë ndodh në ëndër. Gjendjet që mbizotrojnë në trupin e njeriut, ai ato gjendje i sheh fizikisht në ëndrrën e tij. Kur atë e kapin ethet e temperaturës, shpesh në ëndër shikon flak dhe zjarr. Kur sëmuret nga gripi ose nga i ftofti, ai sheh veten në ujë. Pra, ai sheh në ëndër gjendje të ndryshme në formë fizike, sipas përgatitjes që bën trupi i tij për shkak të sëmundjeve të ndryshme. Duke kuptuar fenomenin e ëndrës, çdo njeri mund të perceptojë se e njëjta do të jetë praktika e Allahut edhe për botën vijuese. Ashtu siç ëndra krijon ndryshimin dhe përkthen gjendjen shpirtërore në një gjendje fizike, në të njëjtën mënyrë do të ndodh edhe në botën pasardhëse. Atje do të na shfaqen veprat dhe pasojat e veprave tona në një formë fizike. Gjithçka që do të mbartim fshehtas nga kjo botë, atje do të na shfaqet në ballë. Sikundër gjithçka që sheh njeriu në ëndër me një sër simbolesh, pa i shkuar në përmend se këto janë simbole, madje i përjeton realisht, tërësisht reale, pra, në të njëjtën mënyrë do të ndodh edhe në botën tjetër. Madje, përmes simboleve të tilla, atje Zoti do të manifestojë krijimin e tij të ri, sepse ai është krijuesi i përsosur. Andaj, nëse themi se ato nuk janë simbole, por është një krijim i ri nga fuqia e Zotit, ky pohim do të jetë i saktë, i drejtë dhe real. Zoti thot: "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun." Një ajet i surës Es-Sajda. Pra asnjë shpirt nuk di se çfarë është mbajtur e fshehtë për t'i qetësuar syrin. Thot Mesihu ibn Islam, asnjë shpirt që bën mirësi nuk di se çfarë bekimesh janë mbajtur të fshehta për të, si shpërblim të asaj çka ka bërë ai. Pra Zoti i cilësoj të fshehta të gjitha ato bekime që nuk mund t'u agjesh shembullin në bekimet e kësaj bote. Dihet që bekimet e kësaj bote nuk janë të fshehta për ne, dhe ne e njohim qumshtin, shegën, rushin e tjera dhe ato i konsumojmë për ditë. Kjo tregon që bekimet e botës tjetër janë të tjera, të cilat me bekimet e kësaj bote ngjajnë vetëm në emërtime. Andaj, ai që mendon se parajsja është një koleksion bekimesh të kësaj bote, nuk ka kuptuar asnjë shkronjë të Kuranit famlart. Ajo që thash si shpjegim të ajetit që citova, përpuset edhe me fjalën e udhëheqësit dhe profetit ton, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, ku ai thot se xheneti dhe bekimet e tij janë gjëra që as nuk i ka parë në një sy, as nuk i ka dëgjuar në një vesh, dhe as nuk i ka perceptuar zemra. Kurse ne i shohim me syt tan bekimet e kësaj bote, i dëgjojmë me veshët tan dhe i ndjejmë në zemër. Kështu që kur Zoti dhe i dërguari i tij pohojnë se ato janë krejt të veçanta, ne do të largohemi nga Kurani nëse besojmë se në xhenet do të jetë po ky qumësht që shohim në këtë botë, dhe që mjelim nga lopët dhe buallicat. Me demek aty do të ketë tufa pafund baktish që japin qumësht, bleta në përpem me hojet e tyre, kurse engjët dalin e nxjerrin mjaltra
për ta hedhur më pas në sipërfaqe që ato të rrjedhin si lumenj. Mendimet e tilla vallë, a kanë do pak lidhje me mësimin ku gjenden këto ajete që pohojnë se njerëzit e kësaj bote nuk i kanë parë asnjëherë bekimet e xhenetit, të cilat i ndriçojnë shpirtin njeriut, i shtojnë njohjen e Zotit dhe që janë si ushqime shpirtërore për të. Pavarësisht se këto ushqime janë përmendur me terma fizike, por njëkohësisht është sqaruar se burimi i tyre është shpirti dhe drejtësia. Le të mos mendoj dikush që ajetet e mëposhtme pohokan se të gjitha bekimet që do t'i gëzojnë banorët e tij, pra banorët e xhenetit, ata do t'i njohin edhe pohojnë se këto i kemi pasur edhe më përpara. Pra Allahu i Madhrishëm thot, citon Mesihun sallallahu alaihi wasallam, "Wa bashshiril ladhina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun." Për kthimin fjalë për fjalë nga këtij ajeti, pastaj vazhdojmë shpjegimin. Dhe jepu lajm të gëzueshëm atyre që besuan dhe bën vepra të mira, që për ta ka kopshte në për të cilat rrjedhin lumenj. Kurdo herë që do t'u jepet në një frut prej tyre si ushqim, ata do të thonë, kjo është ajo që na ishte dhënë edhe më përpara, por atyre u ishte dhënë ushqim i ngjashëm me të. Gjithashtu, në to do të kenë bashkëshortë të dëlirë dhe atje do të jetojnë përgjithmonë. Mbyllet ajeti. Dhe Mesihu premtuar Islam duke shpjeguar thot, pra atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, dhe që nuk kanë pasur asnjë papastërti në veprat e tyre, jepu lajmin e mirë që do të trashëgojnë xhenete në për të cilat rrjedhin lumenj. Kur ata do të shijojnë frutat e pemëve të botës tjetër, të cilat i kishin gjetur edhe në jetën e kësaj bote, do të pohojnë këto fruta qenë kanë si ato që na ishin dhënë edhe më herët, sepse do t'i gjejnë të ngjashme me të mëparshmet. Tani, do t'jetë gabim dhe krejtësisht kundër domethënies së qartë të këtij ajeti, nëse dikush mendon se frutat e ngjashme me frutat e mëparshme do të thotë frutat fizike të kësaj bote. Allahu i Madhrishëm në këto ajete thot se ata që besuan dhe bën vepra të mira, Allahu i Madhrishëm në këto ajete thot se ata që besuan dhe bën vepra të mira, me dorën e vet ndërtuan një xhenet, dhe pemët e të cilit përbëhen nga besimi dhe veprat, dhe pemët e të cilit përbëhen nga besimi dhe veprat nga lumenjt. Atje do të hanë frutat e pikrisht këtij xheneti dhe që do të jenë shumë më të qarta dhe shumë më të ëmbla se sa ato që kishin ngrënë në këtë botë. Dhe nga që këta njerëz do t'i kenë ngrënë këto fruta shpirtërore edhe në këtë botë, andaj do t'i njohin edhe në botën tjetër dhe do të thonë, këto janë sikur ato fruta që kemi ngrënë edhe më parë. Pra, ky ajet tregon shumë qartë që ata që kanë ngrënë ushqimin e dashurisë së Zotit në këtë botë, të njëjtin ushqim do ta gjejnë në një formë fizike në botën tjetër. Dhe nga që ata do ta kenë shijuar këtë dashuri dhe mirësjellje, do ta njohin edhe atje. Për këtë arsye, shpirtrat e tyre do ta kujtojnë kohën kur ata kalonin në vetmi, në përqoshe dhe në errësirat të natës dhe përkujtonin me mall të dashurin e vërtet, pra Zotin e Madhrishëm, dhe gjenin kënaqësi nga ky përkujtim. Shkurt, ky ajet as pak nuk flet për frutat fizike. Nëse dikush mendon se përderisa njohësit e Zotit i kanë shijuar këto ushqime në këtë botë, si mund të thuhet për to që ato janë të tilla që askush nuk i ka parë, as nuk i ka dëgjuar dhe as nuk i ka ndjerë në zemër? Edhe kështu duket se ka kontradikt mes dy ajeteve, pra sipas pyetësve. Përgjigjja është që kontradikta qëndron nëse ajeti i Kuranit do t'u referohe bekimeve fizike të kësaj bote. Por nga që kjo nuk është e vërtetë, gjithçka që një njohës i Zotit gëzon në formë njohjeje ndaj Zotit, në fakt është një bekim i botës tjetër, të cilin atij i jepet si shembull për inkurajim edhe në këtë botë. Duhet mbajtur mend që njeriu i Zotit nuk i përket kësaj bote. Për këtë arsye bota e urren atë.
ai i përket qiellit, andaj gëzon bekimin qiellor. Njeriu i botës merr bekimet e botës dhe njeriu i qiellit merr bekimet qiellore. Kështu që është shumë e vërtetë që ato bekime janë mbajtur të fshehta nga veshët e botës, nga zemrat e botës dhe nga syt e botës, pra bekimet e xhenetit. Por ai që pranon një vdekje në jetën e tij toksore, që atij t'i jepet për të pirë kupa shpirtërore, e cila në botën vijuese, kur atij do t'i jepet në një formë të materializuar, ai do ta kujtojë shijen e saj që kishte përjetuar gjatë jetës së kësaj bote. Por edhe kjo është e vërtetë, që ai do të konsiderojë syt dhe veshët e botës si të pavetëdijshme ndaj këtij bekimi, nga që ai ishte në botë edhe pse e pa qenë pjesë e saj. Prandaj, edhe ai do të dëshmojë se bekimi i xhenetit nuk është si bekime të kësaj bote. Në këtë botë, as syri i tij nuk e ka parë një bekim të tillë, as veshi i tij nuk e ka dëgjuar dhe as zemra e tij nuk e ka përjetuar. Ai pa një shembull të atyre dhuratave të ahiretit që nuk ishin të kësaj bote, por që ishin një lajm i botës vijuese, që kishin lidhje vetëm me atë botë dhe që nuk kishte asnjë lidhje me këtë botë. Dhe duhet ditur, thot, që gjendje që i vijnë njeriut pas vdekjes, Kurani famëlar parimisht i ndan në 3 lloje, të cilat janë edhe 3 domethënie kuranore për këtë temë. Le t'i trajtojmë veç e veç. Domethënia e parë është që Kurani famëlar vazhdimisht pohon që bota e ahiretit nuk është diçka e re, përkundrazi, të gjitha pamjet e saj janë hijet dhe ndikimet e kësaj bote, siç thotë: "Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura." Çdo njeriu i lidhëm dosjen e veprave të tij në qafë. Atë do t'ia nxjerrim ditën e Kiametit si një libër që ai do ta gjejë të hapur. Pra, do të thotë se ne, pra Allahu i Madhrishëm në këtë ajet thotë, ne që në këtë botë i kemi lidhur çdo njeriu ndikimin e veprave të tij në qafë dhe pikërisht këto ndikime të fshehta do t'i shfaqim në ditën e Kiametit si një libër të hapur veprash. Në këtë ajet, fjala arabe është ta'ir, e cila do të thotë shpend, dhe pra ne kemi përkthyer dosjen e veprave, por fjalë për fjalë kjo fjalë është ta'ir, që kuptimi i parë është shpend, dhe shpjegon arsyen, thotë, dhe në kuptimin alegorik ajo nënkupton edhe veprën, sepse çdo vepër, qoftë e mirë apo e keqe, pas realizimit fluturon lart si një shpend dhe mundi e kënaqësia e saj përfundojnë, duke lënë pas ndikimin e vet të rëndë ose të lehtë në zemër. Pra, çdo njeri pasi mbaron veprën, ai e ka mbaruar atë si akt, dhe kjo vepër, domethënë sikur ka fluturuar, edhe do të ruhet. Tashmë ai nuk ka në dorë çfarë të bëjë me atë vepër. Thjesht do ta ketë në zemër ndikimin e saj, të rëndë ose të lehtë në varësi të veprës. Dhe thotë, sipas Kuranit, parimisht çdo vepër gdhend fshehtas një ndikim të vet, siç do të jetë vepra e njeriut në raport me të. Thotë, siç do të jetë vepra e njeriut në raport me të, ekzekutohet një vepër e Zotit të Madhrishëm, e cila nuk e lë mëkatin ose mirësinë e njeriut të asgjësohet. Madje shenjat e veprës së njeriut shkruhen në zemrën e tij, në fytyrën e tij, në syt dhe në veshët e tij, në duart dhe këmbët e tij. Ky pikërisht është një libër i fshehtë veprash që do shpaloset hapur në botën tjetër. Në një ajet tjetër, duke ju referuar banorëve të xhenetit, ai thotë: "Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim." Sura Al-Hadid. Pra, ditën kur do të shohësh besimtarët dhe besimtaret, që drita e tyre vrapon përpara tyre dhe në anën e djathtë të tyre. Mesihu premtuar selam thot, pra do të thotë se atë ditë drita e besimit që besimtarët e gëzojnë për brenda do të shfaqet hapur duke vrapuar përpara në anën e djathtë të tyre. Dhe në një ajet tjetër, duke u referuar keqbërësve, ai thot: "Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna 'ilma al-yaqin, latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin." Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Lakmia
dhe etja për botën ju ka ndalur nga kërkimi i ahiretit, derisa keni përfunduar në varre. Mos e lidhni zemrën me botën, së shpejti do të kuptoni se nuk është mirë ta lidhni zemrën me botën. Sërish ju them, pra Zoti i Madhërisht thot në këtë ajet, sërish ju them, së shpejti do të kuptoni se nuk është mirë ta lidhni zemrën me botën. Po të keni dijen e vërtet, do ta shihni xhenemin që në këtë botë. Më pas do ta shihni atë në berzeh me syrin e bindjes. Më pas në botën kur do të ringjalleni, do të jepni llogari për gjithçka dhe do t'ju bjerë tërësisht ai ndëshkim. Atëherë jo thjesht me gojëdhën, por do ta kuptoni xhenemin në mënyrë reale. Dhe në këtë sure pikërisht Zoti i Madhërisht ka treguar 3 shkallët e dijes se si njeriu përjeton. Pra në këtë rast mori shembullin e xhenemit, në të njëjtin mënyrë do ta përjetojë edhe xhenetin në 3 shkallat e dijes. Në shkallën e arsyes, në shkallën e dëshmimit dhe më pas në shkallën reale. Dhe e gjithë kjo do të fillojë, siç e dëgjuam, që në këtë botë. Dhe në pjesën tjetër, inshallah, që do të mbajë në një herë tjetër, do të kuptojmë edhe domethënien e atyre bekimeve që janë përmendur në Kur'an, se ato do të jenë në botën tjetër për besimtarët. Edhe domethënien e atyre ndëshkimeve që janë përmendur në Kur'an, se ato do të jenë për keqbërësit. Allahu na mundsoft ta kuptojmë Kur'anin siç duhet. Amin wa akhiru da'wana alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر